75 vjeçar vdes pas vaksinës anti-Covid në Izrael. 75 vjeçar vdiq në Izrael nga një sulm në zemër pasi më herët kishte marrë vaksinën anti-Covid të kompanisë Pfizer. Lajmi u bë publik nga Ministria e Shëndetësisë së Izraelit, duke specifikuar se personi i moshuar vuante nga zemra dhe sëmundjet onkologjike dhe se nuk u gjet asnjë lidhje midis incidentit dhe vaksinës. Autoritetet kanë ngritur një komision të posaçëm për të verifikuar rastin. Edhe pse ekspertët nuk kanë theksuar asnjë provë se vaksina krijon komplikime vdekjeprurse, Qeveria izraelite ka konfirmuar vazhdimin e fushatës së administrimit për popullatën. Izraeli filloi vaksinimin masiv në 20 dhjetor, duke nisur me stafin nga institucionet mjekësore dhe shtëpitë të moshuarve, si dhe studentët e mjekësisë dhe zyrtarët qeveritar. Faza e dytë përfshin vaksinimin e qytetarëve mbi moshën 60 vjeç dhe njerëzve që i përkasin grupeve me rrezik të lartë.